Dëshmërisht unë besoj që opozita duhet me mbështet, kështu po them Vllanko, ta kërkesat e Zbashkut, sepse opozita është tek e fundit me ofruar një alternativ. Mesa e parë sot kuvent pat një rezolut, por nuk e kam shumë detaje. Nuk do të them gjithsesi që secila kërkesë e sindikatës duhet të jetë valide edhe për opozitën dhe kësaj të ndiqet mbrapa. Ka nevojë për një ofrim të një alternative jo, opozita, që unë nuk po shohas nga opozita këtë rast. Opozita dal me dasht me dal me thon çka ka mundësi shteti. Aty kaloj sot të kaloj këtë pyetje të ju dhe po më intereson nga prizmi ju çështë shihni zgjidhjen këtë punë. Nuk mjafton vetëm unë me fol, por do të ofroj edhe zgjidhje se çka mund të më bëjë domethënë opozita. Ajo çka unë po duam ndas si shësim është një lloj përpjekje që unë shoh tash që ka kalu kjo çështë në një stadium tjetër. Në një stat tjetër, Zoti Kurti dëshiron gjithsesi ta thej sindikatën më të madhe, kur po them ta thej është ta shkapër derdh në çndrime Zbashkun nga kjo grif. Nëse shojmë, më shoson shumë fillimi i këtyre shkollave në kryen vete që po vendosin dhe po fillojnë mësimin, sepse po që se arrit të thejë Zbashku, si organizata më e madhe sindikale, për mu sindikalizmi në Kosovë merr fund, sepse nëse Zbashku pra e ndodhë që të ndodhë në gjysmë dhe të fillojnë që shkanë fillu të levizin shkollet, të hapën vetë dhe të fillojnë mësimi, për mu është një paraqet një shesim dhe një rezik potencial që në tarmen sindikatet faktikisht të mos ekzistojnë farë. Nëse shojmë këtu nga ky prizëm, Zbashku ka qenë një lloj prirësi i sindikalizmit në Kosovë, pra ka qenë motiv që dhe sindikatet e tjera të kërkojnë pra drejtet e tyre. Edhe unë besoj që kretë qëllimi i kryeministrit në këtë rast është ta lëndoj ta godas këtë sindikat për t'i çuar mesazh sindikatave tjera që në fund, pavarësisht se cilit reagim, nuk do të mund të arrijnë qëllimet. Prandaj unë them atë njerëz bashku duhet të qëndroj i bashkuar me kërkesat e tyre. A janë apo janë drejta ose tem tjetër, por duhet të qëndroj i bashkuar në mënyrë që ta shpëtoj nga mundësia e rënjes së sindikalizmit pra në Kosovë. Unë kështu e shoh. Për vetë këtë dhe nuk e besoj që po bëjnë mirë këto shkolla që po fillojnë secila veç e veç, pa një pajtim paraprak.